Pavarësisht se sa vonë kthehesh nga puna dhe pavarësisht se sa i lodh je, burri që o burr duhet t'i bojë zmetin grus dhe duhet t'ja bojë mirë. Se sa më i lumtur të jetë gruaja, aq më e shëndetshme o familje. Mbaroje punën me gruan, mas ne i vazhdo punën të tuja. Shhh, mos bërtit. Ka ardhur mamaja ime, po fle. Edhe fshi ato buzët e ke gjithë.